Sot unë do të thasë për një temë të cilën do të jetë në vijim të temave tek libri i veprave të apostujve, vijojmë me kapitullin e 4 të librit të veprave, dhe tema për sot është disa gjëra nuk mund të mohohen. Pra nuk është një temë e cila ndërtohet mbi mohimin si koncept, si nocion. Por disa gjëra ne mundon, ne nuk mund të mohojmë. Në fakt janë gjërat më të rëndësishme. Ajo ka qëlluar ndo njëherë që të qëndroni për familjen tuaj, për një motër, apo për një vla, apo për bashkëshorten, apo për dikë që keni të afër dhe keni për zemër. Disa gjëra mirë nuk mund të mohojnë. Këto janë gjërat më të rëndësishme të jetës. Këto janë gjërat parësore të jetës. Kur Gjoni dhe Pietri vinë për para Sinedrit pas shërimit të të qarit që ishe 22 vjetë dhe kishe dinur i qarit, 22 vjetë pa ecur në njerë kur njëtën e ti, dalin për para Sinedrit, këshillit lartë të drejtësis, së kohës, kleri fetar, burra të kënduar, të dilën e kaluar i tregohet se si Zoti i dha Pietrit një mundësi të dytë, po? Zoti një mundësi të dytë ishe tema dilës kaluar. Se si Pietri del jo më për balë obortarve të krerve të shtëpisë Izraelit, të kryepritrive, por del pikërisht për balë kryepriftit Ana, kryepriftit Kajafa, djemve të kryepriftit Ana që kishin qenë kryepritri, për para gjithë shalës aristokracisë kohës Izraelit, dhe u shpal atyre se nuk ka një emër tjetër nën qiell i cili u dhon njerëzve me anë të cilit ata mund të shpëtohen. Veprat 4:12. Sot do të ndanis leximin e tekstit nga vargu i 13, Veprat kapitulli 4. Disa gjëra nuk mund të mohohen. Veprat 4:13 deri në vargun 22. Ata kur e pan qytërsinë e Pietrit, sekond, cilët janë ata? Kryepritrit. Ati neve nuk mund të numërojmë të paktën 8 kryepritrit. Po, ati neve mund të numërojmë shkallën aristokratëve të vendit, ati neve mund të numërojmë 71 krerët e Izraelit. Tani Pietri dhe Gjoni po ikin llogari se si ky çati i fortë atë mundi të quhet dorë bukur ishte shëruar. Se si Zoti kishte bërë një mrekulli dhe ai kishte nisur të ecte pasi Pietrin e Gjonin ishin lutur për të. Turma të njerëzve ishin i kthyer besimin në Krishtin, 5000 burra atë ditë ushtuan kishës. Kur Sinedri, krerët fetar, aristokracia e vendit që kishte marrë pyetje Pietrin dhe Gjonin, pam qitërsin e Pietrit dhe Gjonit, qitërsin e tyre. Në fakt fjala këtu në përkthimin grek është guximi. Kur ata pan guximin e Pietrit dhe të Gjonit dhe duke kuptuar se ishin njerëz të pamësuar dhe pa arsim, u mrekulluan dhe njihnin se ata kishin qenë me Jezusin. Amen. Interesant më ngrën pyetjen sot gjatë këtij teksti, çfarë she bota? Çfarë she klasa intelektuale e vendit, ndërsa vështron kishën? Çfarë she klasa drejtuese në pushtet, ndërsa shikon besimtarët që shpallin emrin e Jezu Krishtit? A janë gjënë edhe të shohin çfarë klasa që sundonte dhe udhishte dhe drejtonte në kohën kur Pietri dhe Gjoni adhuronin së bashku me kishën, pante Pietri dhe Gjoni? Ata kuptuan se këta kishin qenë me Krishtin. Duke parë pastaj në këmbë pranë tyre njeriu që u shërua, nuk mund të thoshin asgjë kundër. Dhe mbasi urdhëruan të dalin jashtë Sinedrit, këshillit lartë drejtësisë, u konsultuan me njëri tjetrin duke thënë: "Ore, ç'tu bëjmë këtyre njerëzve sepse u është njohur të gjithë banorëve të Jeruzalemit që është bërë një mrekulli e dukshme prej tyre dhe ne nuk mund ta mohojmë, por që kjo të mos përhapet më shumë në popull, le t'i shtrëngojmë me kërcënime të rrepta që të mos flasin më asnjë njeriu në këtë emër." Dhe si i thirrën,
u dhan urdhër atyre të mos flasin fare dhe as të mësojnë në emër të Jezusit. Por Pietri dhe Gjoni duke u përgjigjur atyre i thanë: "Gjykoni ju, nëse është drejt përpara Perëndisë, ju bindemi më shumë juve se sa Perëndisë, sepse ne nuk mund të mos flasim për ato që kemi parë dhe ato që kemi dëgjuar." Ata pasi kërcumuan përsëri, lanë të shkojnë duke mos gjetur mënyrë se si t'i ndëshkojnë për shkak të popullit, sepse të gjithë përlëvdonin Perëndin për atë që kishte ndodhur, për mrekullinë e shërimit të të çalit tek porta e tempullit. Sepse njeriu në të cilin kishte ndodhur kjo mrekulli e shërimit ishte më shumë se 40 vjeç. Ju tregova që Izraeli i asaj kohe ishte ngërthyer për një kohë të madhe tensionesh. Roma ishte në mes të lulëzimit të saj dhe kjo provincë e vogël e perandorisë madhe përjetonte presionin e madh të sundimit të Romës, taksat e larta, revoltat sporadike të nxitura prej qarqeve nacionaliste kombëtare, përjetonte dekadencën e thellë shpirtërore dhe ambicjet nga ana tjetër të madh të mëdha të sundimtarëve të vegjël vendas për të zgjeruar territoret e pushtetit në provincën e tyre. Nga ana tjetër kleri fetar siguroi që administronte çfarë? Pushtetin e tij, që pushteti fetar mos të ikte nga kontrolli, nga duar. Ata po shikonin që kisha ishte bërë 3000 njerëz dhe kur ky njeriu që shërohet tek porta e tempullit shërohet dhe mrekullia bëhet evidente e dukshme në sytë e njerëzve dhe 5000 të tjerë shpëtohen pranë Krishtit si shpëtimtar dhe si Zot. Kleri fetar kishte shpallur fajtor Jezusin e Nazaretit disa ditë më parë e kishte dënuar me vdekje. Pas vdekjes e ringjalljes Jezusit, qyteti i Jeruzalemit zjente nga zërat e disa mira personave që kishin pranuar këtë Krisht, që këta e kishin vrarë, e kishin kryzuar, e kishin varrosur, po Perëndia ditën e tretë e kishte ringjallur dhe këta njerëz e kishin pranuar Krishtin si shpëtimtarin dhe si Zotin e tyre. Kjo është skena. Vepra 2:41 thotë dhe ata që pranuan fjalën e tij me gëzim, fjalën e Pietrit ditën e Pentakostit u pagëzuan dhe ushtuan rreth 3000 veta. Vargu i 4 në kapitullin e 4 thotë, por shumë ata që ua kishin dëgjuar fjalën kujt, Pietrit dhe Gjonit pas mrekullisë tek Vepra 3, numri i burrave u bë rreth 5000. Mendoni pak për ringjalljen. Kjo ringjallje kishte shqetësuar së tepër miklerin fetar dhe njëherë pas mrekullisë së shërimit, të këtij burri të çaj tek porta e tempullit, Pietri dhe Gjoni arrestohen dhe merren në pyetje për veprimet dhe veprimtarinë e tyre. Ndërkohë ata ndajnë një mesazh radikal, shpëtimi, dhe i thonë klerit: "Mbani fort po doni ke judaizmi, po judaizmi nuk mund t'ju shpëtojë dot. Mbani fort po doni tek ligji, po ligji nuk mund t'ju shpëtojë dot, sepse në vetvete ligji nuk ka fuqi të shpëtojë askënd." Dhe tjera Pietri po thotë: "Ligji ju dha njeriu të demonstrojë madhështinë e Zotit, të demaskojë fuqinë e mëkatit. Dhe si një mësues i mirë ti kapi njerëzit nga dora dhe ti sjelli tek Krishti, por ligji në vetvete përveç se këtyre tre elementëve nuk ka një element tjetër të katërt që është elementi i shumë kërkuar prej humanëve, shpëtimi. Kush do të çlirojë nga ky trup i vdekshëm?" thot apostulli Paul. "Kush do ta shpëtojë njeriu?" Ligji sjell njeriu tek Krishti, nëpërmjet të cilit njeriu shpëtohet, dhe Pietri me Gjonin pikërisht në vargun 12 këtë deklaratë bëjnë: "Nuk i është dhënë njerëzve në tokë asnjë emër tjetër përmes të cilit ata mund të shpëtohen përveç emrit të Jezusit." Tani kur turma e madhe njerëzve rreth tempullit dhe brenda tempullit pan që i çali hidhe nga gëzimi, kërcente, lavdëronte Perëndin, hyrin në tempull bashkë me Gjonin duke adhuruar dhe duke bekuar emrin e Zotit, ata erdhin tek Gjoni dhe Pietri për të kërkuar dhe për të pyetur si u bë mundur kjo mrekulli. Ndërkohë që Pietri predikonte turmës, përfaqësues të klerit vinë dhe dëgjojnë këtë mesazh radikal që predikohet dhe në kishën Ungjilli i Krishtit. Cili është mesazhi radikal që predikohet në kishën Ungjilli i Krishtit? Amen. Krishti i kryzuar dhe ringjallur. Por as më pak dhe as më shumë një mesazh i ndryshëm nga mesazhi që Pietri dhe Gjoni sollën atë ditë përballë klerit fetar të kohës. Ju pëlqen feja juaj, mbajeni fen tuaj. Po feja juaj nuk mund t'i shpëtoj dot. Judaizmi juaj nuk i shpëton dot. Ligji juaj nuk i shpëton dot. Tradita juaj fetare nuk i shpëton dot. Ritualet tuaja dhe ceremonitë tuaja fetare nuk mund t'i shpëtojnë dot, sepse Perëndia ka dhënë vetëm një emër në qiell, nëpërmjet të cilit mund të shpëtoheni. Një mesazh ekskluziv
deri diku, jo deri diku, po nga fillimi deri në fund, përjashtues, jo gjithë përfshirës. Përfshin brenda vetes, vetëm ata të cilët i thonë Krishtit, po unë dua, po unë dua të shpëtohem, po Jezus unë pendohem, unë pranoj ty si shpëtimtarin dhe Zotin tim. Kretë fetarët kohës ishin te e të shqetsuar, për çfarë po shihnin se po ndodhte në Jeruzalem, ata ishin shqetsuar se po predikojnë emri i Jezusit, me gjithë ata kishin parë Krishtin me sytë të tyre që të vdiste në kryq. Ata e arrestojnë Pietrin dhe Gjonin, i marrin pyetje lidhur me mrekullit që kishte ndodhur. Mirë, për mrekullia ishte kaq e dukshme, ju e keni pasur shprehjen që ne kemi shit. Dielli nuk mbulohet dot me. Tashi dikush do thotë, po çfarë është shosha? Sita që sit mielli. Po pse sitet mielli? Ne blem situr e blem gati. Tani, mrekullia ishte kaq e dukshme sa ata nuk mund bënin dot asgjë vetë se ta pranonin një gjendëshi përballë një fakti. A e dini që një jetë ka disa gjëra të cilat askush nuk mund t'i mohojë? Kjo është edhe tema për sot. Jetojmë në një botë antagoniste ndaj Ungjillit, në kundërshtim me Ungjillin dhe vlerat e tij, ndërsa bota vështron te kisha sot. Ajo ka plot gjëra të cilat nuk i kupton njerëzit e Halelujës. Nuk i kupton njerëzit e Ungjillit, njerëzit e besimit. Nuk i kupton. Dhe kam një gjëra të tjera të cilat i shet tek ne dhe nuk i pëlqen. Kam një njerëz në këtë botë të cilët nuk dëshirojnë asgjë më shumë se të shohin kishën të hesh në rrugtimin e saj përgjatë rrugës së kompromisit. Mirëpo, cili ishte perceptimi i autoriteteve për bitë e dritës kur ata u takuan me ta? Kur i morën në pyetje, kur pan Pietrin dhe Gjonin, çfarë thanë ata, si i pan, cili ishte perceptimi i tyre? Së pari pan guxim. Që tërësisht e fjata shi, po thamë që fjata shguzin. Pietri dhe Gjoni dhe të tjerët nuk ishin me mision sekret. Bitë e dritës nuk ka marrë një mision sekret. Amen. Nuk imi thyrë që të jetojmë në një mision të mbuluar, por për kundra si një mision të zbuluar. Një mision që i shfaqet botës dhe i shfaqet haptazi. Guximi i këtyre bive, Gjoni dhe Pietri, kuptohet me njëherë. Nuk kërkon shumë mend për të kuptuar guximin e këtyre djemve, ndërkohë që ato shpallin një ungjill ekskluziv, radikal. Guximi i tyre përjetohej prej krerëve dhe udhëzve fetare të kohës, ndërsa apostujt e Krishtit flisnin pas një rezervimi, pa frikë, pa droje, siç e themi në shqip, troç, shkoqur. Fjalët e tyre nuk ishin elokuente, as fjalë të rafinuara, as fjalë të buta, të mëndafshta. Përkundrazi, predikimi i Pietrit dhe i Gjonit ishte i vendosur me fjalë të thjeshta, të cilat i dhin dritë mbi përmbushjen e profecive të Testamentit të Vjetër për Mesian, çlirimtarin, shpëtimtarin e botës. Ata nuk e dinin se guximi që i karakterizonte Pietrin dhe Gjonin vinte nga Fryma e Shenjtë. Pali thotë Timoteut, Zoti nuk na ka dhënë frymën e frikës, por frymën e guximit, dashurisë edhe mendjes së kthjellë. Tani ky guxim i frymës së shenjtë do t'ju vendos përballë profesorëve të fakultetit, përballë njerëzve të ditur të kësaj bote, përballë elitës së shoqërisë në vendin tonë, ndaj mos u stepni përpara diturisë së njerëzve, mos u përpiqni të flisni mendjes së tyre, por zemrës së tyre. Sepse Zoti dëshiron t'i shpëtoj ata. Amen. Vëzë dhe motra, mos mendoni se që të predikoni ungjillin, mos mendoni se që të predikoni ungjillin në mënyrë efikase, ju duhet një gratë shkencore. Pietri dhe Gjoni nuk ishin një gratë shkencore, me gjithë se ne inkurajojmë të pasurin e një apo më shumë gratëve shkencore. Besimtar. Por nuk ju duhet një gratë shkencore. Në mënyrë që ta predikoni ungjillin me efikasitet. Gjithashtu mos mendoni se që të predikoni ungjillin dhe njerëzit të shpëtohen, ju duhet të jeni besimtar të përsosur. Këto dy elemente unë i gjej
si një gur pengesë në jetën e besimtarëve pasiv, jo aktiv në ndarjen e ungjillit. Ata thonë, jemi dobët përballë njerëzve të ditur, intelektualisht kam vështirësi për ta predikuar ungjillin, dhe së dyti, ndihem i padenjtë ta ndaj ungjillin me njerëzit sepse nuk jam një besimtar i përsosur. Tani më dëgjoni dhe mbani shënim këtë, nuk ju duhet as PhD, as përsosmëri, ajo që ju duhet është bindje dhe thjeshtësi. Bindje ndaj Zotit dhe thjeshtësi në artikulimin e lajmit më të mirë në botë, që Perëndia ka shumë të shpëton, sa që ai vetë erdhi në botën e njerëzve me një trup njerëzor, pagoi çmimin që ata nuk mund ta paguonin dot në kryqin e Golgotës, vdiq për ta sipas shkrimeve, u varros sipas shkrimeve dhe u ringjall ditën e tretë sipas shkrimeve. Që ndani këtë lajm nuk keni nevojë të jeni besimtar të përsosur apo të jeni besimtar super shpirtëror apo të jeni besimtar intelektual apo të keni grada shkencore. Mjafton ti bindeni fjalës së Zotit dhe fryma e Shenjtë do të vinë veprim. Mjaftoni që ti kërkoni Zotit ju udhëheq dhe Zoti do t'i jap fjalë mjaftueshmërisht të thjeshta për të prekur zemrat e njerëzve. Amen. Dëgjoni se çfarë apostulli Pali shkruan kishës në Korint, pasi mendohet se ai e ka kaluar më përpara eksperiencën e predikimit të tij në Aeropagun e Athinës. Dhe në Aeropagun e Athinës, kur Pali predikon, e gjem predikimin e tij te Veprat kapitulli i 17, kur flet për zotat pagan dhe për idhujt pagan të pagojë, ai po i bën Athinasve një predikim intelektual. Një predikim që prek rrafshin e tyre filozofik, sepse po flet me grekët. Mirë, po në fund, çfarë prodhoi predikimi apostullit? Nuk kemi evidenca që prodhoi diçka. Nuk shohim se pati njerëz që u kthyen Krishtit. Kur i shkruan Korintasve, apostulli Paul duket sikur bën një kthesë 180 gradë, jo 360 gradë. Një kthesë në metodën e tij të predikuarit dhe kthehet tek baza. 1 Korintasi 2, vargu 1 deri vargu 5. Edhe unë o vëllezër kur erdha tek ju nuk erdha me shkëlqim fjalësh, a diturie. Tani Pali ndryshon dhe nga Pietri dhe nga Gjoni. Në qoftë se Pietri dhe Gjoni nuk ishin doktor shkencash, Pali ishte doktor shkencash. Në qoftë se Pietri dhe Gjoni ishin thjesht peshkatar që kishin dëgjuar thirrjen nga Krishti, më ndiq dhe unë do t'i bëj peshkatar njerëzish dhe kishin qëndruar pranë Krishtit, Pali ishte dikush tjetër, kishte qëndruar te këmbët e Gamalielit, njërit prej krerëve të mësuesve fetar të kohës, për vite me radhë dhe kishte kredencialet e tij si një farise. Kishte qenë në shkollën e farisejve. Kishte kaluar disa grada të caktuara dhe po Pali si një student i mirë i filozofisë dhe i teologjisë mund të fliste grekëve, mund të fliste hebrejve, mund të fliste kujt u donte intelektualisht, por ai kishte kuptuar që intelektualisht nuk ishte në gjendje të arrinte zemrën e njeriu. Ai kishte kuptuar që ungjilli nuk ka nevojë për fjalë mbushamendse, nuk ka nevojë për fjalë të mëndafshta, nuk ka nevojë për të përzgjedhur fjalën si duhet. Ungjilli është ungjill dhe ungjilli është i thjeshtë. Kur ju dhe përpiqeni ta komplikoni ungjillin, ungjilli rrezikohet mos jetë më një ungjill. Kur erdha tek ju, nuk erdha me shkëlqim fjalësh atë diturie që të ju shpall dëshminë e Perëndisë, sepse vendosa që të mos di tjetër gjë ndër ju, veç Jezu Krishti dhe atë të kryqëzuar. Edhe unë kam qënë të kju me dopsi, me frik dhe drithërim të madhe, dhe fjala ime dhe predikimi nuk u bëm me fjalë mbusha mëndse nga dituria njërzore. Por, në dëftim, në manifestim, në shpalosje të kujt, të frymës së Shenjtë dhe të fuqisë që besimi juaj të mos qëndroj në diturin e njërzve, por mbi fuqin e Perëndisë. Vlezë dhe motra, mos i fisni mendjes, për flitini zemrës e njeriu. Ditën e premte, në orën e fundit të studimit në fakultet, ftoi njëri nga profesorët që kishim studimin, i them, kam adet po të thoj për një kafe. Po dha kam qef vit. Kishim një pushim çerekore, për të vazhduar dhe orën e fundit. Dhe në kafe vinë edhe ja 7 studentë tjerë. Edhe bëjmë 9 veta. Unë me profesorin dhe 7 studentë. Tani, kini pak parasysh profesorin e filozofisë si nis nga pyetjet, sa libra ka Biblia? Unë i themon, po pse, nuk e ke lexuar Biblën?
Më tha jo, tha vetëm disa nga emrat e librave të Biblës. Edhe unë fillova t'i shpjegoj. Edhe pastaj nga ajo pyetje mund t'jem bërë mbase 50 pyetje. Ai sa kishte vendosur Izi brenda testimit të tij. Pyetje pa fund. Dhe nga 10 minuta që rekorde që ne do të kishim atë pushimin, kemi qëndruar 2 orë në kafe. Dhe pasi që ndruan 2 orë në kafe, tha profesori, tha, shikoj, tha, sikur s'kam më kuptim tani, tha, e bëm dhe orën e fundit leksionit të bashkë. Dhe e nisëm nga libri i parë i Biblës ka zana filla dhe biseda mbyll me librin e fundit Biblës, librit Vulesës. Çdo minutë ishte kaq intensive, nuk isha qenë në një interrogacion apo një i marr në pyetje në një mënyrë kaq intensive, sapo merrej përgjigje për jipje përgjigje për pyetjen e parë, vijonte më herë pyetja e dytë. Në kohë të tjerët kishin pyetjen 5, 6, 7 dhe 8. gati për ta shkrepur. Zoti lëviz, por u kuptova diçka atje. Dëgjova formën e shenjtë të zemrësime. Këtë që ju po ju them sot të këtë mesazh. Mos i fol mendjes së këtyre njerëzve, por foli zemrës së tyre. A keni menduar në një herë se për çfarë luteshin besimtarët e kishës së hershme? Në fund këtij kapitulli ne kemi një lutje që tronditi kishën dhe botën. Ku kthehen tek të vetët e besimtarët Pietri dhe Gjoni dhe i tregojnë se çfarë kishte ndodhur, ata të gjithë luten. Shkrimi tregon se vendi ku ata ishin mbledhur u drodh, u tum. Së pari unë dëshiroj t'i përgjigjë një pyetje mohuese. Për çfarë nuk u luton ata? Besimtarët e Veprat kapitulli 4. Pasi Pietri dhe Gjoni kthehen. Ata nuk u lutën për gjëra që kryesisht ne lutemi. A keni mendu në njerë se zakonisht njerëzit luten si pas fokusit të tyre? Kemi atë shprej në shqip? Gjua shkon, atje ku? Dhëm dhëmbin. Pra ne lutemi gjithmonë atje ku na dhëm, atje ku nevoja tona na drejtojnë që ne të lutemi. Mirë, po besimtarët e kishës së hershme nuk luten për më shumë hirë, favor. E keni pa në njerë që ne lutemi zotë e zotë, na e për shumë nga hirërit, na mbulon me hirën tonë. Zoti dëgjon nga qielli dhe Zoti thot: Unë ja kam dhënë gjithë hirin tim në Krishtin. Unë kam paguar, unë kam mbuluar me gjithë hirin tim. I gjithë hirin, gjithë favori pa merituar është në Krishtin dhe nëse ju keni marrë Krishtin, a mendoni se Zoti do ta mbajë diçka tjetër pa na e dhënë? Për çfarë lutemi më shumë? Lutemi për bekim, apo? Lutemi për mbrojtje. Lutemi për para, lutemi për vende pune, lutemi për ndërtesa, lutemi për objekte, lutemi për punë dhe lutemi për mirë kuptim për njerëzve që neve na rrethojnë. Mirë po bijtë e dritës me kishën e hershme të kapitulli 4 veprave luten së pari për guxim. Mirë po ata kishin guxim. E qa i duhej atyre më shumë guxim? Po më shumë guxim për të shpallur fjalën e Zotit, gjithmonë i duhet kishës. Ata luten së pari për guxim dhe së dyti për më shumë shenja dhe mrekulli. Këto e gjeni tek vargu 29 dhe 30 i kapitullit 4 të veprave. Në mënyrë që ata ta shpallin fjalën e Zotit pa droj, pa komplekse, pa turp, pa frikë. Ta shpallin përpara të gjithë klasave të shoqërisë me guxim. Dhe Zoti të vërtetoi fjalën e tyre nëpërmjet kujt? Shenjave, shërimeve, mrekullive. Kjo është një lutje apologjetike, defensive, mbrojtëse, por është një lutje ofensive. Një lutje që zgjon shpirtrat e të drejtëve për të përparuar në veprën e tyre ndaj Zotit. Zgjon zemrat tona për të kuptuar thirrjen e Zotit Mojsiu dhe Jozueut, shkoni dhe merreni tokën. Pushtojeni tokën, nxirrni gjigantët jashtë saj, merrni atë që unë ju kam dhënë. Vëzë dhe motra, të shkojmë përpara dhe të marrim botën pasi nuk kam mjaftueshëm kohë për të pritur. Nuk kam mjaftueshëm kohë të mbetur. Krishti po vjen dhe njerëzit janë mëkatar. Si pa bota bijtë e dritës, Pietrin dhe Gjonin? Bota i pasi të pamësuar dhe pa arsim. Fjalët që përdoren në greqisht janë
ignoramus dhe idiotaj. Pra ignorant dhe idiot. Kështu i pakishën. Këto janë fjalët në greqisht që përdoren për fjalët që ne kemi shqip, të parësimuar dhe të paditur. Ignoramus dhe idiotaj. Nuk është diçka e bukur me pakshën. Në greqisht jep edhe një kuptim tjetër. Hynë në skenë fjala privat. E dini se çfarë do thotë? Bota e pasi privat. Në greqisht jepet një kuptim jo pa qëllim. Njerëz të cilët nuk mund t'i jap, nuk mund t'i jepin asgjë nga jeta e tyre publikes. Për këtë arsye quhen privat. Pasi në jetën publike nuk ishte vend për njerëzit e pashkolluar dhe të paditur në kohën në cilën ata jetuan. Kështu i pa bota. Dhe Luka që shkruan librin e veprave si intelektual dhe biri i dritës nuk rezervohet as pak të na jap këtë pamje të shkruaj këto fjalë. Dhe ta tregoj që bota i shikonte kështu apostullit dhe këtë Zoti e bëri me një qëllim që i shkroi këto fjalë nëpërmjet Lukës tek veprat e apostullëve. Miq, vëllezër dhe motra, mos u shqetësoni si ju sheh bota. Bota mund t'ju shohë pa shtëpi. Por ju keni një qëllim tjetër, ju thoni, unë kam i lajmë të njërë, unë kam i shtëpi. Në shtëpinë e Atit tonë, ka shumë banesa. Krishti ka kohë që ka vajtë, po ka përgatit për në një vëllë. Amen. Vezën dhe mundra, mos u shqetësoni si ju sheh bota. Sepse bota gjithsesi nuk mund ta njohë Perëndin në diturinë e saj. Pasi për diturinë e kësaj bote, ungjilli mbetet i mbuluar në mister. Ndërsa kisha vjon punën e saj të ndaj me njerëzit të gjithë këshillën e Perëndis, nuk duhet as pak që të shqetësohet se si bota e sheh kishën. Zoti ka zgjedhur të mos shpëtoj botën nëpërmjet filozofisë, diturisë njerëzore, pra, por nëpërmjet marrëzisë së predikimit të ungjillit. Ky është lajmi. Ungjilli është fuqia e Perëndis për shpëtimin e cilindo që beson, një foshnjë. Mund të shpëtoj botën. Në sytë e intelektualve, filozofëve të ditërve të kësaj bote, është budallëk, është marrëzi. Mirë po Zoti thotë, në përmjet kësaj marrëzi e predikimi, thjeshtësi si arzakonshme të këti lajmi, se si Zoti vjen në botën e një njerëzor dhe merë një trup, dhe hynë pa në shkaluar endi njerëzor, duke marrë një trup njerëzor, të paguaj qmimi një njerëzor, nuk mund të paguaj ndotë. Predikoni ungjillin, thot Pali Timoteu, në kohë dhe pa kohë. Në çdo stin, këndvështrimi i botës nuk duhet të bëhet pengesë për ndarjen e ungjillit nga të drejtët. Bota mund ta shohë si ignorant, bota mund ta shohë si të parësimuar, bota mund ta shohë si idiot, megjithëse përgjatë shekujve kemi bërë mjaftueshëm punë që të mos ta shikojë si të tillë. Ka shumë të krishterë që kanë grada shkencore dhe zhbekim i madh që kemi grada shkencore, por për çfarë duhen gradat shkencore nëse ti ke harruar të predikosh thjeshtësinë e ungjillit. Bota na shes ignorant, si idiot i pakta, si persona privat, tani kuptoni se çfarë do thonë, që s'kan asnjë gjë për t'i ofruar publikës, jetës shoqërore. Jo të denjë për t'i ofruar diçka publikës, por Zoti nga qielli thotë. Çfarë? Ignorant. Jo. Ignorant pastori, ignorant shqiptarët, ignorant bitë e mi të dritës. Shkrimi i shenjtë thotë që ju jeni në Krishtin, në të cilin qëndrojnë të fshehura të gjitha thesaret e njohjes. Të gjitha thesaret e diturisë janë të Krishtin. Ju ishit një herë errësirë, në ignorancë, por tani jeni dritë, thotë shkrimi i shenjtë. Ishit bitë errësirës, por tani jeni bitë të dritës. Ju jeni në Krishtin, ju shkëlqeni dritën tuaj. Ju jeni qyteti në majtë të malit. Vendoseni llampën tuaj në shandan dhe mos keni drojë dhe mos e çani kokën. Shkëlqeni. Amen. Bota mund t'ju shohë si të paditur. Bota mund t'ju shohë si privat të panevojshëm për publikën, por kjo është për një kohë. Dhe pak dhe gjithë toka, shkrimi thotë, do të mbushet me lavdin e Perëndis dhe bota do të kaloj, por të gjithë ju që bëni vullnetin e Zotit do të mbeteni për jetë.
Le të shumërën pak e vargu i 14. Duke parë pasaj në këmbë për antyre njeriu që u shërua. Nuk mund të thoshin asë një gjë kundër. Pra ndjonin dhe Pjetër, që ndronte në këmbë, dëshmia. Çfarë mund të thot bota për dëshminë e Krishterit? Dëshmia ka një vlerë të jashtëzakonshme në qoftë se ajo mbetet e pa kompromentuar, e pa bërë pis, e pa mbuluar me vej, por të qëndroj lartë në shandalet të shkëlqerit të jap dritë botës. Për para disa kosh dhe gjovë dhe qka për njëri nga pisë dhe tishë si më bërit qesh dhe një herë azi të jap zotit lavdim. Johnny po bisedon dhe me dikë, i cili punon dhe në polici dhe e pyeti në qoftë se e njifte klientin. Ky punoj si policist. A i tha, po më po e njofë, a njofë. E njofë, po nuk bo për këtë punë kë. Si i tha Johnny, nuk bo për në qenë policë? Nuk bo, a i tha për policë. Po pse i tha Johnny duke me nduar se ishte fjala për aspektin profesional? Jo, ja të feo personin. A i është shumë i drejt, është shumë i pa komplementushëm për qenë policë. Për ta arsye, nuk bën. Më shmbush dhe mra plot gëzim që të dëgjoj nga buzët e jo besimtarve të shpallin një dëshmi të tillë integriteti për bitë e Zotë. Që ne ndajmë dashurinë e Krishtit së bashku në familjen tonë. Bitë të dritës nëse këtu është fjala për një mrekulli shërimi tek Pjetri dhe Gjoni. E cila dëshmon për fuqinë e Perëndisë në mes të këtij brezi, Zoti ju ka thirrur të gjithë dhe ju që të jeni dëshmia e tij në këtë botë. Kur bota do t'i shohë ju dhe veprën e mrekullueshme shpenguese që Krishti ka bërë në jetën tuaj, veprën e tij transformuese, bota do të mbetet pa argumenta të tjerë. Nuk mund t'i kundërvihet dot dëshmisë që Zoti ka bërë tek ju. Por kujtoni, djalli do të bëjë çdo gjë që të vras, të korruptoj dhe të errësoj dëshminë tuaj. Kujtoni se çfarë bëri kleri fetar me Lazarin. Pasi e ishte rinjallu, qëfar donin ata të bënin? Gjoni im 10 tregon se si Krishti e rinjallu i Lazarin nga vdekja, pasi kishe qëndruar 4 ditë në varë. Mirë po më vonë, pasi e ishte rinjallu, kleri donin të avriste. Pse? Sepse satani e një fuqin e dëshmis. La i dëshiron të vras dëshmin jetën tuaj. A i dëshiron të korruptoj dëshmin e Zotin jetën tuaj. A i dëshiron të përhap fjallë dhe thashe theme për dëshminë e Zotit një jetën tuaj, në mënyrë që la bëjtë të pa efektshme fjallën e dëshminës tuaj e ndarë tek njerëzit. Një nga armët më efikase të djallën në luftën e ti të vazhdushme ndaj dëshminës është kundërvënja që a i bën dëshminës të krishterve prej të krishterve të tjerë, apo prej të ashtu quajturve vëlezër, kështu i qumë palit. Për para disa muaj, dëgjova nga një vllaj i çmuar në kishën tonë se si ai kishte takuar një biznesmen, koleg, i cili thotë se mbrëm pas në misionin në zonë e lirë, pastorin tënd të dëshmonte ngjarjen se si Zoti erdhi në jetën e tij dhe e shpëtoi. Kjo është rreth para 3 vjetësh, kur unë kam ndar dëshminë e shpëtimit tim si Zoti erdhi në jetën time, ditën kur babai më dish në ambulancë. Ishte shumë emocionuese, i thotë dhe fuqishme ajo që dëgjova. Vjoj biznesmeni dhe po mendoja të nesërmen në mëngjes se si pastori kishte dëgjuar zërin e Zotit brenda ambulancës, ndërsa babai i tij kishte vdekur. Por pikërisht atë ditë takova një pastor tjetër, të cilin e pyeta nëse e kishte ndjekur pastorin gjatë këtij programi televiziv dhe më tha, po e ndoqa, tha, por habia ime më e madhe ishte të dëgjoja fjalat e këtij pastori tjetër, i cili thotë, po pse vërtet beson që Zoti mund të flasë në atë mënyrë siç ka folur Akili? Vërtet beson që Zoti mund të flasë në zemrën e njeriu ashtu siç Zoti i pasën ka folur Akilit? Fatkeqësisht djalli është duke përdorur xhelozinë dhe ambicjet në zemrat e pareformuara dhe të parigjeneruara të të krishterëve si një gur skandali për ungjillin. Kam një mik në Kosovë i cili më thotë, shqiptari ta fal gjakun, po suksesin nuk ta fal. Pengesa më e madhe për ungjillin në këtë botë nuk është bota dhe kultura e saj. Dëgjoni me vëmendje. Pengesa më e madhe në këtë botë nuk është bota për ungjillin. Nuk është as djalli, pengesa më e madhe.
as errësira, as demonët. Por është vetë kisha e cila nuk don të kryqëzoj mishin në kryqin e Krishtit. Natyrën e vjetër. Gandhi, i cili në Indi bëri një revolucion të jashtëzakonshëm pak a shumë si Martin Luther King në Amerikë për indianët, tha, unë e pëlqej Krishtin tuaj, por nuk i pëlqej Krishterët. Të Krishterët janë kaq të pangjashëm me Krishtin. Tani është bota që po flet për kishën, po? Gjoni dhe Pietri ishin përballë kujt? Përballë gjykatës së kësaj bote. Dhe Gandhi vion, nëse gjithë të Krishterët do të jetoni si pas mësimeve të Krishtit që gjenden në Bibël, gjithë India do të ishte Krishterë sot. Vezë dhe motra, çfarë duhet ju them? Ruajeni dëshmin tuaj të pandotur. Ruajeni zemrën tuaj të paprekur prej fjalëve të të Krishterëve të tjerë. Ka plot besimtarë që largohen nga kisha lokale me justifikimin e super njohur se kisha është mbushur plot me hipokritë. Dhe nuk dua të kem bëj fare me hipokritë. Në qoftë se në këto 25 apo 26 vjet unë do të kisha përdorur këtë element si justifikim, unë nuk do të isha as pak fare sot në këtë vend digniteti dhe shërbimi, sepse nuk ka dignitet më të madh dhe nderim më të madh që një qenie njerëzore mund të ketë në jetën e tij se sa ti të shërbim të Krishtit. Nuk do të isha në këtë vend shërbimi për të shërbyer Krishtin. Mendoni ju që zemra ime dhe mendja ime nuk është të nduar dhe nuk është goditur dhe nuk është dekurajuar nga hipokrizia e ta shtuquajturve të Krishterë brenda kishës? Shkrimi që nga tregon për arën. Vetë Jezus i tregon historinë e arës. Thot, doli dikush thot në pazar. E për para se shkon në pazar, kaloi për mes tokave dhe gjeti në arë, thot, me një arë, një thesar. Që ta bënte thesarin të tij, ai duhet qiste gjithçka në mënyrë që të bënte arën, se brenda arës ishte thesari. Thesarin e Xhevahir. Dhe ai kështu shiti gjithçka dhe bleu arën. Në mënyrë që të zotronte thesarin. Ara nuk ishte përsosur. Kishte plot ferra dhe gjembë. Ara mund të ketë plot në përka brenda. Plot gjarpri, plot ardhuca. Plot gropa të ndenjura me ujë, moçal. Mi po si ta bëjmë? Do ta hedhim. Aty brenda është thesari. Këtë arë Krishti e bleu me gjakun e tij. Dhe brenda kësaj are Krishti e di që ka edhe egjër, ka edhe grur. Po çfarë do bëj? Do ta hedh arën? Jo. Ai vazhdon të punojë dhe të kultivojë grurin. Sa për egjërën, ai tha, presim sa deri ditën e fundit. Sepse ditën e fundit do të shikojmë se kush është bari i keq dhe kush është grur në shtëpinë e Zotit. Ruajeni dëshminë tuaj të pandotur dhe mos lejoni dekurajimin dhe mos lejoni zemrën të lëndohet dhe të ngurcohet prej fjalëve apo prej dëshmisë së zemrave të parigjeneruara që gjenden brenda familjes tonë të besimit. Që kjo të ndodhë, nuk duhet jemi vëndjallit. Zoti kujton mësimin e tij të madh, të jetoni jetën e faljes dhe të mos hakmarrjes. Hakmarrja është e imja, thot Zoti. Mund zemëroni. Zemëroni dhe mos bëkatoni. Para se të perëndoj dielli, dini përpara Zotit, kërkoni falje. Falni, çironi jetën tuaj, çironi shpirtin tuaj nga hidhrimi, nga lëndimi, nga gjithçka që bëhet pengesë brenda jush. Por kujtoni se vetë një mënyrë që Krishti kishte të ruante ofertën e ti të përsosur për parë se të paraqiste në kryq. Ishte Getsemaneja, vendi i dorëzimit dhe i lutjes. Amen? Çfarë vlerë do të kishte oferta e Krishtit mbi kryq? Nëse sikur diku nga tradhia e një miku që ishte Juda, apo mohimi një miku tjetër që ishte Pietri, apo braktisja e gjithë miqve të ti, që ishin dishepuj, a i do të kishtë e thënë një fjallë të gabur,
Por Bibla thot, nuk u gjet një fjalë e gabuar në gojën e tij. Nuk u gjet asnjë element në zemrën e tij, në natyrën e tij, që të bënte ofertën e tij përpara qiellit, të ishte një ofertë e papërsosur. A kujtoni Testamentin e Vjetër, që çdo flim që do t'i vinte Zotit të Izraelit, do të ishte një flim i përsosur, një qingj motak, madje i panjoll. Pa defekte, jo i çaj, jo i smurë. Dëgjova dikë përpara ca ditësh që tha, më shmur lopa tha. E unë për të gjohë, se e dhja se si të vazhdojtë e pesa tjere. E kisha në makinë, një person që është në shkollë. Edhe tha së përkysh. Do zodi thash nuk e bërë. Më tha, po do e pres tha se, pra do e therë, edhe do e shesë mishin. Së të qumë që i tha nga gjeshë të murë, nuk vlenë më. Për para Zotit, asnjë flijim dhe asnjë ofertë në Testamentin e Vjetër nuk mund të ishte me defekte. Po duhet të ishte e përsosur. Sa më shumë mbi kryq, Krishti duhet sillte trupin e tij. Krishti duhet sillte ofertën dhe flijimin e përsosur përpara Atit qenor. Amen. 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 Pika e fundit e kterit për t'i mbyllur gojën Pietrit dhe Gjonit ishin kërcënime. Kërcënime. I nxjerrin jashtë, konsultohen me njëri tjetrin dhe thonë neve, do t'i ndalojmë këta, do t'i mbyllim gojën. Dhe që t'i mbyllim gojën këtyre, ç'a do të bëjmë? Do t'i kërcënojmë, ama se e hajnë kërcënimin. Kemi parasysh shantazhin, blackmail është në anglisht shantazhi. Ti bën shantazh dikujt sepse dëshiron që t'i mbyllësh gojën. Por që kjo të mos përhapet më shumë në popull, t'i shtrëngoj me kërcënime të rrepta, të mos i flasin mas njeriu në të emër, dhe si i thirrur u dhan urdhër atyre të mos flasin fare dhe as të mësojnë në emër të Jezusit. Por Pietri dhe Gjoni duke u përgjigjur atyre than: "Gjykoni ju. Nëse është drejt para Perëndisë, ju bindemi më shumë juve sesa Perëndisë, sepse ne nuk mund të mos flasim për ato që kemi parë dhe kemi dëgjuar." Çfarë Çfarë si mund përmbledh me një fjalë? Bindje. Ne bindemi më shumë Zotit sesa njerëzve. E keni dëgjuar fjalën demarkacion? Këto dy vite të fundit, ndarje. Ka një ndarje. Ka një ndarje aty. Njerëz që kanë ndarë mendjen, kanë ndarë qëndrimet e tyre për Ungjillin. Juve po na kërcënoni ne. Edhe ç'a? Jezusi Zotit ju në tha, mos kini frikë ata që vrasin trupin. Mos kini frikë atë që edhe pas i vret trupin, ka ndorë shpirtin të ujë, që është Perëndia. Malakia 3:18 thot, atëherë do të shikoni përsëri ndryshimin midis të drejtit dhe të pabesit, nërmjet atij që i shërben Perëndis dhe atij që nuk i shërben Perëndis. Pse e ndaj këtë varë? Nga profeti Malakia. Duhet të shihet një ndryshim. Duhet të ketë një vindarëse, një dalim të dukshëm. Jeta e besimtarit duhet të dalohet nga jeta një besimtarit. Qëndrimet e besimtarve duhet të dalohet nga qëndrimet e jo besimtarve. Veçanërisht kur vjen fjala për gjërat ndaj të cilave ne nuk mund të bëjmë dot kompromis. Krishti nuk mund të mohohet. Pietri i cili kishte mohuar më parë, kishte mbritur në pikën që nuk mund ta mohonte më kurrë. Amen. Sepse Zoti i kishte dhënë një mundësi të dytë. Dhe mundësia ishte përballë gjithë udhëzve dhe gjithë klerit. Dhe ai tha, unë do ta shfaq. Edhe nëse do të kryqëzoj, çfarë rëndësie ka? Unë do të qëndroj për Krishtin. Krishti tha, nëse dikush do ta fitoj jetën e tij, ta shpëtoj jetën e tij, ai do ta humbas. Sa mënyra të ndryshme kemi në botën tonë njerëzore në dispozicion, të cilat ofrojnë një lloj shpëtimi të jetës sonë, por në fakt është humbje. Se të gjithçka që vjen si një ofertë shpëtuese, por na largon nga përmbushja dhe bindja ndaj fjalës së Zotit, në fakt shërben për të kundërta, për humbjen tonë. Jezus i ta kërkoni së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij, të tjera do t'i shtohen.
Nëse dikush do ta lëjë jetën e tij për mua dhe për Ungjillin e Barkut, ai do të shpëtohet. Amen. Janë disa gjëra të pamohueshme në jetën tonë. Krishti nuk mund mohohet. Amen. Prania e Krishtit është e pamohueshme. Çfarë tha Jezusi atë ku janë dy ose tre veta, të mbledhur në emrin tim, unë jam atje mes tyre. Tre. Fuqia e tij është e pamohueshme. Çfarë tha Jezusi? Lutim në Atin në emrin tim. Dhe për çfarëdo që kërkoni në emrin tim, un do ta bëj. Mrekullia aty kishte ardhur si rëndoje kujt? E fuqisë së Zotit në emrin e Jezusit. Së katërti, dëshmia e tij është e pamohueshme. Së pesti, ecja e bijve në dritë është e pamohueshme. Së gjashti, adhurimi i personit që përjetoi mrekullinë e shërimit tek porta e tempullit. Hyri bashkë me Gjonin dhe Pietrin brenda në tempull, nisi të adhurojë Zotin, askush nuk mund të mohonte dot adhurimin dhe dëshmin e këtij njeriu. Mesazhi i Ungjillit është një mesazh i pamohueshëm. Amen. Është dëshmia që Zoti ndan me njerëzit e kësaj bote, mundësia që Zoti jep njerëzve për shpëtimin. Ky është mesazhi i dashurisë. Prezanton një Zot i cili e do botën. Është mesazhi i jetës. Sepse kjo jetë e këtij Zoti që do botën gjendet tek një person i cili tha un jam ringjallja dhe jeta. Un kam ardhur që ju ta keni jetën dhe ta keni atë me botën. Amen. Dhe së fundmi është mesazhi i lirisë. Nëse biri ju bën të lirë, ju mbeteni të lirë për jetë. Amen. Ju bëni kohë për jetë. Zoti është i mirë. Le të lutemi Zotin së bashku.